Në kuadër të 30-orit, ditës ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuara, qendra terapeutike e zhvillimit të fëmijëve Gjirokastër ka ndërmarr veprimtari sensibilizimi, e pranishme ishte edhe kryetarja e Këshillit të Qarkut Lindi Tarova, e cila bërë një apel për të gjithë prindrit, pasi janë këta të parë që hasen me këtë problematik. Sot është 30-ori, vita e personave me aftësi të kufizuara dhe ne ndodhemi në qendrën terapeutike të zhvillimit të fëmijëve. Një qendër unike në gjithë qarkun e Gjirokastrës, e cila ofron shërbim për të gjithë fëmijët deri në 14 vjeç me aftësi të kufizuar të çdo lloj forme për të 7 bashkitë të qarkut Gjirokastër. Sikundër e shikoni, është një qendër e kompletuar. Ne kemi 10 salla të terapisë individuale që do të thotë se mund të trajtojmë në të njëjtën kohë 10 dhe më shumë se 10 fëmijë. Kemi një sallë në të cilën fëmijët bëjnë terapinë e tyre në grup, për të mësuar procesin e socializimit dhe të marrjes së komandave të grupit. Dhe kemi edhe një sallë fizioterapie në të cilën ndihmojmë të gjithë fëmijët që kanë probleme në për sa i përket sistemit të tyre të zhvillimit motorik. Sot që flasim trajtojmë rreth 70 fëmijë nga të 7 bashkitë të qarkut. Dhe më lejoni që të përfitoj nga kjo mundësi që më dhatë për bërë një apel të gjithë prindërve. Ju lutem vëzhgoni që në moshë të hershme fëmijën tuaj. Sa më shpejt të kapim një aftësi ndryshe. Çfarë do lloj aftësie të jetë ajo? Sa më shpejt që ta kapim, aq më shumë kemi probabilitet që të kemi sukses në përmirësimin e dukshëm të fëmijës tuaj. Në qendër kemi pasur jashtëzakonisht shumë raste suksesi. Dhe shkalla e suksesit rritet sa më herët prindit ndërgjegjësohen që fëmia ka një problem të tillë dhe e sillin pranë qendrës. Kur flasim për aftësi të kufizuar, në fakt ndjejmë që prindrit trëmben pak të pranojnë që fëmia e tyre është ndryshe nga të tjerët. Po, nëse fëmijës tuaj dhëm të mballa, ju e çoni te dentisti. E nëse i shtyhet plau, ju e çoni te ortopedi. Nëse fëmia tuaj ka një problem në vonesën e tij, ose është autik, ose është down, ose është fëmijë përvambetje të teksuar ose të lehtë mendore. Ju duhet ta çoni te specialisti. Dhe këtu në qendër i kemi të gjitha specialitetet për të trajtuar çfarëdo lloj aftësie të kufizuar të fëmijës tuaj. Duke filluar edhe nga mosdhënia e një gërme, që të mos lejojmë pastaj bullizimin e fëmijëve tuaj në shkollë. Qendra terapeutike e zhvillimit të fëmijëve ofron shërbim për rreth 70 fëmijë me aftësi të kufizuara të formave të ndryshme për 7 bashkitë e qarkut të Gjirokastrës. Ky shërbim ofrohet falas.